Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kur keni munges të vitaminës A, trupi shfaq këto shenja, mësojeni dhe jasi ta përfitoni. Të gjitha vitaminat janë thelbësore që trupi të krye një sër funksiones të jazakonshme në përdiqëmëri. Pas një shikimi të mirë, një sistemi efektiv riprodhues dhe një lëkure të shëndechme që ndronë vitamina A. Në këtë video do ju si edhim shenja që të regoj nëse keni munges të vitaminës A dhe ku mund të gjeni këtë për të azvëndësuar dhe për të arritur në trupin tuaj si pas Healthline. Lëkura e thak. Vitamina A është një nga elementet kryesor që trupi ka nevoj për të riparuar indet e lëkurës dhe nga anët jetër e mban të idratuar. Verbi minatën. Në ambjente të ndezura me shkëllqim, brektësia që duhet për këtë sistem të syve është do dhe bëhet e pa mundur që të përpunohet imajin e rësir. Akne Aknet janë një tjetër shenjë kryesore e problemeve të mungesës së vitaminës A, mungesa e të cilës kryon e dhe vështirësime duke në lëkurës të uajme të shëndechme. Probleme me shtatë zani Nëse keni probleme të konceptionit mungesës së vitaminës A, mundjet shkaku. Sistemet riprodhuese të burave dhe grave funksionojnë më mirë nëse konsumohet vitamin A. Ngrënia e ushqimeve të pasur me vitaminën A mund të nxjerrë spjellorin. Përveç kësaj, gra shtatzana duhet të përfshijnë atë në dietën e tyre, pasi humbja e shtatzanisë ka qenë e lidhur me një mungesë të vitaminës A. Shërimi i dobët i plagëve. Trupi ka tendencën të shërojë plagët brenda një kohe të shkurtër falë prodhimit të kolagjenit. Kjo proteinë gjendet në organizëm e shëndechëm falësaj. Lëkura dhe gjaku mund të mbesin të shëndechme. Vitamina A ndihmonë në prodhimin e saj. Rritje e nga dalë. Kjo është një nga shenjat të cila duhet i kushtoj më shumë vëmëndje veçanërisht për foshnja dhe fëmijët. është rëndësishme të konsumoni vitaminën A nga muaj i tredi shtatë zanis. është përgjithsi për zhvillimin e shikimi dhe sistemin imunitar të fëmijës, si dhe rritje në trupit të fëmijës dhe ndryshimeve fizike të nënës. Syt e thakë. Një nga shenjat më të rëndësishme të mungesës së kësaj vitamine është pamundësia për të prodhuar lot. Nëse ky ciklet vazhdon, mund të çojë në dobësim të plotë të korneve dhe kështu humbje të shikimit duaj. Njerëzit janë të përqendruar vetëm te vitamina B, C dhe D dhe përfshin këtu edhe harresën që të marrin vitaminën A në dietën e tyre. Vitamina A në nënkupton edhe për fështime të tjera që quët retinol ose vitamina A1. Ne vendosëm të kuptojme se kujt duhet i drejtojme për të përmirësuar shëndetin ton për të markë të vitamin. Vitamina A është mjaftë dobishme për trupin ton, ajo lufton infekcionet. Ky titull ka që në preko është i miratuar dhe së bashku me të lufton të infekcionet të ndryshme të trupit bashkë me vitaminën C. Rodit i është më i madhë edhe në forcimin e sistemit imunitarë. Marja e tabletave të vitaminës A së bashku me aplikimin e drejt për drejt në lukur nga da lëson fillimin e herpesit. Ajo rritë rezistencë në sistemit imunitar për të luftuar shdo së mundje infektive. Shërben për një lëkurë më të fort. Nëse një person është i prirur nda jakneve, lëkura mund të ketë munges të vitaminës A. Disa mjekime pojë nëse është me shkëllqyëshme në luftimën kundër pësoriazës. Lëkura pastrohet duke marrë më shumë vitaminë A. Gjendra dhjamore zvogëlohet nëse përdorni në një dozë për 2000 deri në 500 njësi të vitaminës A çdo ditë për 3 deri në 6 muaj. Nëse ndoni të merrni këto rezultate, këshillohuni së pari me dermatologun tuaj. Është e shkëlqyeshme për riprodhim. Ndikon në sistemi e riprodhues të femrave dhe të meshkujve për shkak të aftësive dhe saj për të mbrojtur kundër çrregullimeve riprodhuese të shkaktuara nga mungesa e vitaminës A. Është thelbësore për sintezën e progesteronit duke ndikuar kështu në prodhimin e androgjeneve dhe estrogjeneve. Tek meshkujt është thelbësore që të kenë një riprodhim të mirë dhe të gratë është thelbësore në mirëmbajtjen e organeve riprodhuese për zhvillimin e embrioneve është të përfshirë në sinjalizimin e qelizave që, që stimulojnë majozën dhe është shumë e rëndësishme në konceptimin gjatë shtatë zanis. Ka aftësi të përmirësoj shikimi. Mungesa vitaminës A është një pare e verberisë të natës, vështirësi që do të thotë se syri nuk mund të përshtatet me dritën e erësirë. Vitamina A është një antioksidant që është të treguar se parandalon humbjen e shikimit të shkaktuar nga kushtet degenerative, si është katarakta ose degenerimi makularë. Studime të regojnë e gjithashtu se vitamina A, së bashku me antioksidues të tjerë, ndihmojnë nga dalesimin e përparimit të neuropatijës të ashtu që ajtur dëmtimi nervit përshirë neuropatin diabetike. Vitamina A mund të gjenë në disa ushqime si portokalli, karota, patate dhe mblak, ungoj, piepër, portokall, mandarina, specat dhe spinaci. Burimet të pasurat të vitaminës A përshirë në qomështin dhe vezët, ndaj këta ushqime nuk duhet të mungojnë në në djedën të uaj. Këto janë në disa nga ushqimet më të pasura me këtë vitamin. specat e kuq Vitamin A është emri që përdoret për një grupë substancash të quajtura retinoide. Shumë njërës e marrin këtë nga ushqimi me gjitha të gratë, shtatë zana duhet të marrin më shumë nga kjo vitaminë sepse ndihmon në zhvillimin e fetusit. Specat e kujq janë një burimi mirë i kësaj vitamine. Një gjysëm kupe me specat e kujq siguron thua e se gjysëmën e dozës e kësaj vitamine që duhet në djetën e përdiqme. Spinaci Ka dy loje të vitaminës A. Njëri loj i marë nga mishi, peshku, shpendë dhe produktet e bulmetit dhe është gati për të përdorur kur arin në trup. Ndërsa loje i dy të siguruar nga një sërfrutës dhe perimës të spinaci për shumbu, mund të përpunohet fillimish në trup për të përdorur më pas. Mëlqia e vici Mund të mos jetë ushqimi juaj preferuar me gjitha është plot me vitaminën A duke forcuar kështu sistemin tua imunitar. Ajo mbron qelizat nga infekcionet. Vitamina A mbron gjithashtu antitrupat që të luftoj në gjdo rrezi. Patatet e ëmbla Një arsye përse duhet të mbush një pjatën me këtë berime. Patatet e ëmbla janë një burim shumë i mirë i vitaminës A. Një patate e pje kur jë siguron thue se 500% të sasive të uaj aditore për këtë vitamin. Torta me kungull Vitamina A ndihmon në funksionin e zemrës, mushkërive dhe veshkave. Prandaj, nëse po kërkoni edhe një mbëlsues, torta me kungull është e Kungulli është i pasur me beta-karoten, një antioksidant që trupi e kthen atë në vitaminë A. Karota. Me siguri keni dëgjuar për karotën dhe përfitimet e saj me ngjyrë portogalli, të cilat janë të mira edhe për shikimin. Beta karoten, një loj vitaminë sa, gjep këtyre urshimeve pigmentin e tyre portokalli, ndihmon edhe në retinën e syve tuaj duke forcuar gështur shikimin. Da e dhe ekspertët këshiloj në marjen e kësaj vitamine në dozat të ndryshme në djetën tuaj urshimore për të përfituar vlerat të një pas njëshme në dobit të organizmit. Bamjet Jo të gjithi përqejnë bamjet, por kjo nuk ndryshon faktin sa të gatuen me domate u japin sasi të madhe të vitaminës K. Bamja, e cila është plot me fiber, gjithashtu përmban magnez, i cili është i rëndësishëm për ndërtimin dhe shëndetin e muskujve. Boronica. Për shkak të përmbajtjes lartë të antioksidantëve, boronica një jenë për rolin e tyre në shëndetin e trurit. Një filxan boronica përmban 24% vitaminë K. Kjo është gjithashtu ushqyese për sa u përket fibrave. Fasulet me kokër të madhe. Pasulet me kokër të madhe janë ndërushimet më të mira në shëndetin e zemrës. Ato janë të lartë në fibra dhe gjithashtu lua një rol aktiv në ullin e kolesterolit të lartë. Një filxan me fasulet nga tuara plotëson 12% të kërkesës dëtore për vitaminën K dhe ka në 15 gram proteine në bazë bimore. Fasulet janë në gjithashtu i zinku dhe forcojnë imunitetin. Speci i kuqë Speci i kuqë kryeson listën e ushqimeve të pasur me vitaminën C, për jo vedëm kaqë. Ato janë të pasur me antioksidant më shumë se sa jeshili. Përveç kësaj, nga konsumi të tyre marrin vitaminën K e të tjera. Asparagu. Asparagu është një antioksidant i pasur me fibra, vitamina dhe gjithashtu element mjaft të rëndësishëm për shëndetin tuaj. Lakra. Lakra është një perime e shëndetshme që siguron ushqime cilësore, përfshin fibra dhe luajnë një rol edhe në humbjen e peshës. Një filxhan lakre e gatuar siguron vitamina të rëndësishme për shikimin tuaj dhe gjithashtu nuk mungoj në përfitimet e tjera. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqedhim që të plotësojnë, të mos të zvëndësojnë në këshillën nga mjeku juaj, uaj ose ofruesit e kujdesit të uaj shëndetësorë, dhe nuk ka në përqedhim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prakën dërveprimet ose dhe efektot e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoja të i bunit like dhe tash përndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtetu.